Faleminderit. Shteknacien. Mirë, nga kjo vizit, tani e kaloj linjen tek Emira për të na njoftuar me materialin e radhës. Mira të rëtë do ashtu shikues, unë po vazhdoj me një material tjetër për juve, apo ndryshe po vazhdoj me një kronik, Jetmir Maliqi, baristi kreativ i cili na rrëfen për karjerën e tij. Ndjekim së bashku. Në shtëpizat e vogla të cilat kanë përshkuar qytetin, po ofrohen pije e çokoladë nxehtë për të gjithë ata që dalin të shijojnë atmosferën festive të fundvitit. Baristi i cili punon që nga viti 1998, po sjell gjëra të reja dhe po e shijon këtë periudhë me punën e tij. Hapat e parë kanë qenë në 1998-99, do më thonë që kam filluar dhe lufta në atë kohë, kum fillu si baristi thjesht. Tani, mbas lufte, kum fillu me leviz edhe në për Evropë, ku im edhe shkollë, e kum kry shkollën atje të baristit. Një kështesht tani u konsova dhe pjesën e Prince Cafes, që dha dhe mësim për barisat 3. Kur të është pjesë që është fund vit, çdo herë jam me një diçka tre. Jo që për me shkuesh me një dizajn, që me thonë të mbylli vitin 2023 ose 2024, që unë jem shku çdo herë me një dizajn veçantë. Puna që ai bën e dizajnet e veçanta të cilat i improvizon në pije të ndryshme, janë tejet interesante edhe për klientët. Por për të arritur t'i bësh të lumtur klientët, nuk është fare e lehtë. Si çdo fillim, është edhe i vështirë. Se para luftës ka qenë për të marrë, kur mendoj zanatin, po kam shumë vështirë se për shkak të arsyes që u do shumë për me bë, për me bënë diçka shumë të vogël. Që thash mas luftës janë gjonat më të përshtatshme edhe për me afirmu për vetë edhe për kejtë. Po, kom pas rase që kom dështu shpesh herë, po nuk jem dërzuë, se sfidën gjithmonë do shme luftuë, ashtu me ndajone. Jetmir Maliqi nuk ka hezituar të sjellë gjëra të reja e të papara në Kosovë, krahas punës së tij të përditshme. Zakonisht, kur të ka festa, është edhe fund viti, une regullisht i voj gjdo vit, ofër 1500 kafe, ku janë 1500 filxanave VIP. Po ndodhë që të bojnë edhe shkelja dhe jo vesh VIP-a, po vesh më varë prej kohës tanë. Une ndimin e këmë posë edhe prej televizionit, po këmë posë edhe ndimin prej VIP-ve, po kështu që unë takon gjdo vit, paktën për me në fillu me një diçka të më njëse veçantë. A i merë kërkesa nga më të ndryshmet për dizajne, sidomos në kafe. E ndër ato kërkesa mund të ketë edhe të çuditshme të vështira. Para shumë vitesh, unë ka dao për me bo pjesën e portretet. Portretet, bagi ka një par kohë që e merë, shkën 5 minuta, 10 minuta në bordë, që akon to, kështu që ato e në komat dhe qënda. Kënë posë dhe personajët njoftet që jenë mundë një palën për mes Instagrami që i. Kënë postimit të regulleshme. Fuat, këtë vetë du me përmbyllë këtë pjesë ku jenë atë ashtë, në shesh. Po më varësisht, ka një që jenë pak ma në disponim e petë, shka ma special. Po ka një që nuk është në disponim si duket ku me ditë hajë. Po qasë në kone dhe të Evropës që është, në Evropë e vlerësojnë shumë, në Kosovë nuk e di, jo edhe është. Se një kafe e mirë, do mëme, e ka një farë mjeshtrije në takë, ka një punë që batë në takë, kështu që i kushtojnë si cili barisë, jo vetë shumë, po këtë barisët që jene për Kosovë. Nga një numër i madh i njerëzve të cilët po e shijojnë këtë atmosferë në kryeqytet, kërkesat për të shijuar sidomos çokoladën e nxehtë janë të shumta. E patë edhe juve, qysh është kërkesa e hot shopës, por ndryshe njihëm, se është e përzgjedhëm para shumë vite, që ta është
brand, që taman për degustohet i ka hije, e di qka po pinë. Jo veç kakao, po taman e ka shienet qokoladës. Po, kum shtu e dizajnet që pe lyp trendi, po jenet e me një farnyre po du me provu e. Sa pe dojnë më shmalove, sa pe dojnë në, sa, po, sa e kimikisht po lidhët, po veç varë pe klientet, api pëlqen, asmi pëlqen. Se zakonisht në përkofi shopa e kena me shklak që e përdojnë. E pëlqenjë se dishka e re. Kërto është diçka, a ke po, diçka dush në djerë, tre, do këtë interesant, po edhe ka një shijet mirë, edhe pse është e re. Mira, e ka shiu hiç këtë atmosferën e fund vitit aty të gjërgjushi, e sheshit e shtëpizat. Besom që halo asë kom dojlë që aty. Mas. Se une e kom pak e urrejt ftoftit me të kallë të drejt. E aty është atmosfera aty për e mirë, po në rejorgonin e mirë. Do të na i di që është pak ma botë kështu muti edhe me dojlë pak me shiu se për një ma është krejt lezeti që aty dishysh. Shumë, edhe të jetë. Në fillim kjo asë fa kam qenë, ka qenë gëgja botë koha, nuk ka qenë shumë ftoft, po që e kom shiu shumë edhe në bëmje. Po gjithë qysh mos të shkanë pa e prëvu. Po pa tjetër, s'mund në shku kësë sezon, pa dojnë një herë që atë, s'ka shantë. Mirë, nga kjo material, po kalojmë te boksi. Diçka me boksi, sot boksi, sot me kuriositete me boksi, me story me boksi.